Jo, po e fund. Doktor, si është punosh me grua në klinik? Sot jemi në Sufi Academy dhe jemi këtu për të dokumentuar trajnimin e kirurgjisë orale nga dentistët tek ambientet dhe gjithë vlera që ata po marrin në këtë trajnim. Qëndroni me ne. Pas këtij trajnimi, si do të dukej një version më i përmirësuar i pjesëmarrësve? Unë mund t'ju them që pas këtij trajnimi të gjithë pjesëmarrësit do ta kenë shumë më të thjeshtë për të bërë të gjitha procedurat e kirurgjisë orale dhe dentoalveolare dhe t'i aplikojnë në klinikën e tyre të përditshme. Mendoj që detaji që bën rëndësinë më të madhe është vlerësimi paraprak i pacientit, vlerësimi i kujdesshëm i pacientit. Prandaj edhe gjatë kursit tonë që ne po realizojmë i kemi kushtuar një vëmendje shumë të veçantë menaxhimit paraprak të pacientit, menaxhimit pacientëve me patologji të përgjithshme dhe kujdesit nëse pacientët kanë një problem që mund ndodhi gjatë ndërhyrjes. Dentistrisë shqiptare po i mungonte një dokumentim i mirëfillt i trajnimeve dentare. Trajnimet nuk mungojnë, mentorët nuk mungojnë dhe janë ndër më të mirët. Ajo që i mungon është një dokumentim i mirëfillt i gjithë mbulimit të eventit. Prandaj ne jemi këtu për të dokumentuar jo vetëm trajnimet, por edhe ato çfarë ndodh me dentistët, për të parë më nga afër rreth energjisë së vendit, rreth praktikave që ndodhin, dhe pse jo për të marrë disa mendime, këshilla dhe intervista nga vetë mentorët. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme për dentistët të ndjekin trajnimet, jo vetëm këtë trajnim, por përgjithsisht trajnimet në përgjithësi, sepse në rast kundër do të mbyllen në klinikën e tyre dhe do të kenë në mendje vetëm atë procedurën standarde që është bërë, që kanë marrë nga shkolla ose nga specializimi dhe nuk do të updatohen me të rein. Shkenca, teknologjia dhe mjekësia po ndryshon shumë gjatë kohëve të fundit, po ndryshon pothuajse çdo vit, prandaj është shumë e nevojshme për gjithë dentistët që të mësojnë teknikat e reja për çdo lloj procedure apo teknike që ushtrojnë në praktikën e përditshme. Doktor, çfarë bën një dentist të suksesshëm? Mendoj që si në çdo profesion tjetër, si në jetë, edhe në dentistri, ajo që e bën dikë të suksesshëm është shumë punë, disiplinë, edhe në mbi të gjitha duhet të jesh njeri.